Kryeministri Edi Rama ka vijuar turet e prezantimeve të kandidatve, duke u ndalur në bashkinë e Mallakastrës dhe të Patosit. Zoti Rama gjatë takimit me banorët e qytetit të Ballshit prezantoi kandidatin e koalicionit të Majtë Shqyrtëri Kaplani. Kryeministri edhe njëherë përsëriti se këto nuk janë votime politike, por lidhen me jetën e përditshme të qytetarëve të kësaj zone. Edi Rama nuk ka asnjë vizion përveç sherrit politik, tha kryeministri, ndërsa e Majta ka projekte konkrete e zhvillimore për gjithë zonën, përfshi edhe fshatin. Ata thonë votoni për shqupin të agrisim për të hartën teritoriale. Se nuk ka kuptim kjo që tjetë një bashki Mallakastra, do të bëjmë 20 komuna. Ta zëmë se përahym këti diskutimin, po që lidhje ka 21 qershori me këto? Pse shqyqua do të grisi hartën? Apo aji i komunës qëndër? Qa ka ndora aji për dritat? Qa ka ndora aji për problemet që fletë shqupi? Fare, s'ka lidhje. Fare. Problemet që zhjithë bashkia e në to që thash. Bashkia ka lidhje me jetën jashtë mureve të shtëpisë. Kryeministri Rama gjithashtu prezantoi dhe kandidatën e të Majtës në qytetin e Patosit, Raimonda Balili, duke u ndalur në situatën e krijuar si pasojë ndotjes nga nafta. Zoti Rama tha se është në dakord me kompaninë që të dëmshpërblej banorët.